Já vi, prato, já vi. Faz com uma brava tudo. Prender. Organizojmë të ceremoni të vendosjes së bustit të zonjë. Një përbushje ide së ardhur nga intelektualë së shqiptar të tjerë intelektualë. Është busti i figurës emblematike të politikës së në këtë detyrë kaq të rëndësishme dhe kaq me drejtë. Bravo, bravo, bravo. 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 Të duhet si të misioni diplomatikë. E qa pjane bu i sa, po? Më të da, do të da, po, po, më të da, po, më të da, po, më të da, po,